Pak më shumë për çështje, fal version zyrtar. Për çështjen fjalë vazhdojnë hetimet me ritëm të përshpejtuar. Nuk është personi në hetim për Vangjush Daku, fakti që nuk është personi në hetim nuk do të thotë që nuk po hetohet veprimtaria e tij. Po hetohet veprimtaria e tij dhe shumë personave të tjerë dhe në përfundim do të konkludohet nëse ka ose jo element të veprës penale nga prokuria. Mas sqaroni pak a ka çështje të hapur? Se derisa po hetohet duhet të ketë çështje të hapur.